Tani nisemi drejt Valbonës. Na pret me heshtjen e saj madhështore dhe menjëherë na fton në botën e saj magjike. Lugina e Valbonës është si një prallë që natyra ka zgjedhur ta shkruajë në veri të Shqipërisë. Nëpër këtë peizazh të egër të paprekur, gjarpëron lumi i Valbonës, i kristalt dhe i pafund. Fal aplikacionit What in Albania, gjetëm lehtësisht Valbona Resort and Spa, aty ku ne do të akomodohemi. Një vend ku luksi takohet me natyrën dhe jetojnë në harmoni perfekte. Nga çdo dritare, hapet një pamje që të lep pa frymë. Resorti ofron realitet të nivelit më të lartë, kur çdo detaj është menduar për të krijuar një përvojë të paharrueshme. Valbona Resort and Spa nuk është një vend i zakonshëm. Është një përvojë për ata që kërkojnë të jenë pranë natyrës, por pa lënë pas komoditetin, luksin dhe kujdesin në çdo detaj. Në zemër të Alpeve, në zemër të Valbonës, ndodhet një nga perlat e turizmit malor. Valbona Resort and Spa, resorti i parë dhe i vetëm me 5 yje në këtë zonë. Kam kënaqësinë të takoj tani Edonën. Edona, përshëndetje. Gëzuar. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Presim. Edona është pjesë e stafit drejtues të Valbona Resort dhe unë kam kënaqësinë të takoj dhe të më tregosh akoma më shumë rreth këtij resorti kaq të bukur këtu në Valbonë. Prej sa kohësh është krijuar Valbona Resort and Spa? Atëherë, Valbona Resort and Spa, si inaugurim, le të themi, është në vitin 2022. Pastaj ka vijuar më tej, faktikisht është një resort që po merr më shumë zhvillim, më shumë gjallëri, është një resort që po prirë të zhvillohet masivisht me gjitha kushtet, me gjitha shërbimet që ofron, le të themi, një kategori, një hotel i kategorisë me 5 yje. Si ka lindur ideja? Nga keni marrë këtë frymëzimin për të krijuar këtë vend kaq të bukur dhe resortin e parë dhe të vetëm me 5 yje këtu në Valbonë? Faktikisht në Valbonë mungonte një infrastrukturë e tillë, mund të themi që mungonte një resort me gjitha kushtet të nevojshme që mund të ketë një hotel që ofron një kategori me 5 yje. Këtu faktikisht ka qenë një hotel i vjetër dhe realisht është ndërtuar në një mënyrë të tillë që të ruhet ajo pjesa tradicionale, por që ka dhe me element modern, që le të themi kanë bërë ato ndryshimin mes hotelit të vjetër dhe hotelit që është tani. Gjithashtu ka një ambient spaje, është hidromassage pool, ka 3 sauna të ndryshme, steam room dhe çdo gjë që i përshtatet, le të themi, stilit modern. Okej, kjo bën edhe më të plot eksperiencën, edhe më të çlodhse për të gjithë turistët që vinë, mund të bëjnë hiking në Valbonë. Patjetër dhe gjithashtu shijojnë ato ambientet e spas. Nëse do flasim për strukturat akomoduese, tipologjitë e dhomave që ka pikërisht këtu? Po, patjetër që hoteli ka disa shumëllojshmëri tipologjish, ka shumëllojshmëri, le të themi, në opsione të ndryshme të dhomave. Kemi dhoma familjare, janë dhoma double, dhoma twin, ka opsione të ndryshme pastaj junior suite, king size, që ofrojnë një komoditet, le të themi, të rehatshëm. Çfarë bën të veçantë Valbona Resort and Spa, pra një element, një detaj që ti thua nuk e gjen në asnjë resort tjetër? Mund të themi që është një hotel më i veçantë nga të tjerat, kjo pasi plotëson të gjitha kushtet dhe pritshmëritë që një pushues mund të dëshirojë, relaks, qetësi dhe çdo gjë tjetër që mund t'i duhet një pushuesi. Pra ka një shërbim elitar, një shërbim premium? Patjetër, është ndryshe, domethënë, nga shërbimet e tjera të guest house ose ndryshe, le të themi, nga hotelet që gjenden në Valbonë. Valbona Resort and Spa gjendet normalisht mes Alpeve dhe normalisht që mund të ofrojë një shërbim shumë të veçantë dhe shumë elitar, çka e bën ndryshe dhe më të veçantë nga gjitha hotelet dhe resortet e tjera. Dhe besoj një arsye tjetër është jeni të bekuar nga natyra. Besoj të rrethuar me këtë natyrë nuk e gjen askund tjetër përveç se këtu ku ka natyrë të bukur, ajër shumë të mirë të freskët, edhe një shërbim elitar edhe që është një cilësi e lartë dhe cilësi premium. Çfarë ofroni tjetër ju për turistat? A mund të ofroni aktivitete të tjera në rast se një turist vjen këtu në Valbona Resort and Spa, mund t'i ofroni
ture, guida, sugjerime se çfarë mund të bëjnë në Valbon? Faktikisht këtu njerëzit vinë më shumë për hiking, ka shumë destinacione të ndryshme, le të themi është shtegu i famshëm Thet Valbon dhe e kundërta, ka gjithashtu Majnë e Jezerses, ka shumë destinacione hiking të ndryshme, që realisht njerëzit vinë edhe duan t'i shijojnë, t'i prekin, t'i shohin në gjitha dimensionet e ndryshme. Dhe këtu mund të gjeni informacionet e nevojshme se çfarë ata mund të përjetojnë në disa ditë qëndrimi në Valbon apo jo? Normalisht që ofron edhe këto shërbime. Ka më shumë turistë huaj apo vendas, cilët janë turistët që e frekuentojnë më shumë këtë resort? Faktikisht gjatë sezonit veror ka masivisht shumë të huaj. Përveç akomodimit, përveç spas, përveç pishinës, keni besoj edhe restorantin me ushqimet më të mira këtu të zonës, apo jo? Kuzhina e restorantit është një menu tradicionale, por që ka elemente ndërthurë dhe me kuzhinën mezetare. Mirë se keni ardhur. Po na vjen dhe shef Fredo Beqiri, shefi. Perfekt. Këtu jemi me traditën shqiptare, antipasta tradicionale, që i ka të gjitha të mirat e tropojës. Këtu do vazhdojmë me qinj qumshi nga pjeshkët e tropojës. Për kë bëj tifo ti, Big Brother? Na le të dalim i çik jashtë. Isha me Eglin. Me Eglin, shefi. E kisha mikesh, e kam akoma, po. Pas pushimit në zemër të Valbonës, dita tjetër na çon edhe më thellë në Alpet shqiptare.